Në internetit janë nën hetim Flamur Noka, Gazmend të Bardhi, Ervin Minarodhi për shkak të organizimit të protestës. I keni takuar ditën e sotme, janë të friksuar se mund të kenë fatin e Saljanit? Jo, është përballje dhe rasti i Ervin Saljanit për tektit që tashmë një koleg, një prej kolegëve më aktiv, është huajtur një dënim antiligjor dhe antikushtetues për një nen që asë nuk ekziston në kodin penal, pra kallëzim i rrem nuk ekziston. Ishte edhe një mesazh për të gjithë qytetët e opozitës apo për kudo që guxon që të denoncojë korrupsionin masiv, qeverisjen e bërpal me krimin, pra që denoncon narkodiktaturën e vendosur e instaluar në Shqipëri. I friksohet as hetimeve, as kërcënimeve, as shantazheve të gjitha formave që në mënyrë të vazhdueshme i ushtron Edi Rama. Jemi më të guximshëm se kur, kemi mbështetjen e qytetarve më shumë se më përpara, se kanë parë vendosmërinë te grupi parlamentar, vendosmërinë te udhëheqja e Partisë Demokratike, dje ishin në protestë, jeni sigur që do kemi akoma më shumë mbështetjen e qytetarve, mbështetjen e popullit. E ka dëshmuar, Edi Rama nuk ka më përkrahjen e qytetarve. Por, jo që ka bërë në përmjet punës, në sistemin e patronazhimit, dhunës në kuptimin e plot të fjalës me bandat kriminale dhe krimin e organizuar, ai punon që të vitet e kaluara i ka dhunuar dhe është në karrike për shkak të dhunës të ushtruar, për shkak të votës së blerë dhe votës së dhunuar, por po tenton që të njëjtën gjë të bëjë në zgjedhjet e tjera. Ndaj dhe kërkesa kryesore jona është qeverisje teknike, por një të drejtë kryesore kushtetuese, zgjedhje të lira dhe të ndershme. Le të jetë vota që do vendosë qeverisjen e ardhshme të shqiptarëve.